1000 hektar pyje janë djegur si pasojë e zjarrit të rëmpas ditën e së dielës në fshatin e Voskopojës. Situata tashmë është nën kontroll dhe në monitorim të vazhdueshëm. Ky është zjarri i tretë brenda pak ditësh në pyjet masive të fshatit turistik. Për shuarin e zjarrit janë aktivizuar forca të shumta të shërbimit pyjor, zjarfikës, policë, ushtarak si dhe banorë të zonës. Gjithashtu në vendin e ngjarjes kanë qenë edhe 3 mjete zjarfikse që kanë bërë të mundur normalizimin e flakëve. Sipas prefektit të Korçës janë 1000 hektar të përshkruara nga flakët. Dëmi i shkaktuar është shumë i madh, teksa bën me dije se zjarri është vënë nga dora e njerëzit. Vlerësimi paraprake është rrotull 1000 hektar të përshkruara nga zjarri. Nuk dimë sa janë të djegura, domethënë, sepse ka dy lloje. Përshkrimi është kur digjet vetëm barishtet poshtë dhe nuk marrin kurorat. Ndërsa ka shumë vende që janë të djegura komplet me kurorë, është pylli i pariparushëm. Po e keqja më e madhe ishte se ka patur dhe pisha të vogla të rrit, domethënë të dala në mënyrë natyrale, jo të mbjella. Gjithë pylli është natural, nuk është pylli mbjell. Dhe ato i përcillin zjarin kuror, domethënë. Nuk mund ta them zjarret janë të qëllimshme, unë them që zjarret janë të ndezur nga njerëz. Shërbimet po punojnë, shërbimet e policisë, shërbimet e tjera të informacionit po punojnë për të gjetur autorin. Jam i bindur që ky zjarr nuk ka ardhur nga zjarri i mëparshëm. Për këtë jam i bindur sepse plus gjithë këta që ishin këtu, kam qenë vetë dhe kam parë vetë vatrën e fundit që shojtëm në fund neve kur djekur kam ardhur unë në rrotullorës 15 këtu. Voskopoja ishte mbuluar me tym, domethënë nuk mund të rijej atje. Dhe shumica e banorëve të fshatit kishin dalë për të kontrolluar zjarrin. Kjo tregon që përgjegjësia e banorëve për këtë pasuri është shumë e madhe. Banorët e fshatit turistik janë alarmuar pasi zjarri ishte rreth 800 metra në Via Ajrore nga banesat e tyre, por shumë më tepër ata janë alarmuar edhe nga prania shumë e madhe e tymit dhe e blozës në fshat, çka ka alarmuar edhe turistët e shumë të Voskopojës këtë të diel. Qetësua zjarri, dolëm jashtë, çdo gjë në rregull, thanë për 2 orë plasi. Plasi, gjë e papritur. Po, blektoria kishim lopët aty. Shim lopët, vajtë fshati, është nisur gjithë fshati. Gjithë fshati. Gjari është i madhë? Tymi në fshati, ju e shikoni vetja tymi. Shishkis në shqetson. Kemi i vendin tonë. Shdo gje me e fund po të bedje. Pyll me pisha është, pyll me pisha. Është gjuna i kemi rritur vetë. Jemi kujdesur për këtë pyll. Par orës një ishën edhe grupi që kontrolovi, nuk ishte e shenja. Kur do lirë në basorës një, kur fillon shenjat e parë të tymit, u solim, po nuk mund të afrojshë, se zjarë ishte shumë i madhë. Era e favorizonte, dhe tani u munduam aty, se unë nisën shumë vetë nga fshati, vajtëm aty, u munduam të tanë pengonim aty, ku kalon një rrugë, kam sonre, si kjo rrugë që pakalon këtu, po nuk kem bani do, sepse merte kurora sipër, edhe në kalon më rrugë, shuaj si vinin copat e nga ajo nxehtësia e aerit, shkëputeshe lëvorja e pishtë dhe binte 10-15 metrë, 100 metrë më tutje dhe merte zjarë. Fatmirësisht, shiu i rënë mëngjesin e SN-s ka qetësuar disi situatën duke normalizuar gjendjen, por ende vatrat nuk janë fikur plotësisht dhe po mbahen në monitorim të vazhdueshëm nga forcat e shërbimit zjarfikës.